Doktor, në jetën e një doktori ka gjithmonë momente suksesi, po ka edhe momente të vështira, momente që realisht shënojnë në memorje një çast që do doje ta fshije. Kujton një çast, disa çaste të gëzuara nga profesioni jot, cilat kanë qenë nëse të vinë në mendje tani, dhe një çast të vështirë që do doje ta fshije. Tani në aspektin profesional, sigurisht, do më thënë, është më të vërtet një kënaqësi, një gëzim i brendshëm kur ti fillon një projekt kërkimor ose një projekt për të bërë një për të vënë në jetë një diagnozë të re, laboratorike. Dhe kur e arrin atë dhe kur ke sukses në atë fushë, sigurisht është një kënaqësi, kur e shef që ajo po përdoret. Për shembull, ne shumë në vitet, në fund të viteve 2000, diagnoza, marrë një shëmbull, praktikë, dhe më thënë, e smundjeve të gjakut, bëje vetëm me mikroskopit thjesht. Në mikroskopi, shifëshin që lizet, po me mikroskop të nuk dalën dot. E qartë. Ko cila është loji që lizës, për themi që kapsuar një transformim tumoral dhe lojt e ndryshme të qelizave. Duhet futesh teknologji të reja, dhe një teknologji e reja janë teknika imunologjike e citometris me fluks. Do më thënë që i dalon në përmjet antitrupave specifik në sipërfaqen e qelizave, lojën e qelizës, dhe kjo përcakton me saksi pra si është gjendja e këtyre qelizave të sistemit tumoral, por përcakton me saksi dhe lojën e qelizës tumorale që është transformuar. Dhe kjo është shumë e rëndësishme për diagnozën e smundjeve të gjakut, se që janë smundjet leucemit, për shumë, qofë akute, qofë kronike, limfomat, pra është një revolucion në diagnostik. Ishte një skepticizëm shumë i madhë në ambientin tonë, sepse mjekët ishim suar me atë mikroskopit thjeshtë. Ne luftuam, arritëm të marim një pajisje me Bankën Botërore atëhere, dhe arritëm të avenim një jetë këtë teknologi të reje, e cila në fillim edhe nga vetë mjekët hematolog u prit me skepticizëm se thanë, ja po ne në rregull e mirë jemi me atë mësuar me mikroskopin. Po tani e pan që pa me atë metodë nuk bëjnë dot asnjë diagnozë. Vërtet, dhe sot ajo është që përdorë dhe është baza e diagnozës. Sigurisht kjo është një kënaqësi. Kënaqësi ishte edhe që kur ne këmë ngulën që duhet të fillojmë në Shqipëri edhe transplantet. Duhet të fillojmë transplantet dhe ishte, po themi, fundi i viteve 90, mos u gabojmë, fillimi i viteve 2000, kur në akoma s'kishim filluar të realizojmë transplantet në Shqipëri, ose vinte një mjek i huaj nga Turqia, filloj të bënde diçka, por nuk mjafton vetëm një ndërhyrje. Duhet është një komplet diagnostik për të studiuar pikërisht këtë përputhshmërinë gjenetike midis dhurusit dhe marsit. Dhe kjo bëhet përpara transplantit, mbas transplantit, pra është një numër ekzaminimesh që duhet të vijnë në jetë. Edhe këtu ekziston një skepticizëm, fillonte që nga ministria në atë kohë, që le thonin, po s'kemi ne mundësi për të bërë ne ekzaminime të pajtueshmërisë sintore për transplantet, s'kemi hapësi. Atëre, ungulla këm në atë kohë dhe filluam me një fond të vogël, një fond rreth 70.000 euro më kujtohet, arritëm të vejmë në jetë, në vendin tonë pra, diagnozën me biologji molekulare edhe qelizore të përputhshmërisë midis dhëruesve edhe marsit, gjë që hapte rrugën për realizimin e transplantave në vendin tonë, që ishte një fond kryesisht modest, ndërkohë që për shumë futëshin aparaturat të reja mbi 1 milion, po themi, euro për imazheri ose për kardiokirurgji e tjere tjere. Pra, arritëm të bëjmë diçka dhe këta avancuam, dhe këtu ndimoj edhe projekti bashkëpunimit me italianet, të cilët për transplantin e veshkave, arritëm që të bëjmë ciklin e plot të tipizimit të qelizor, pra dhe të ndjekjes e pacientëve para dhe mbas transplantave në vendin. Pra, i bëm të mundur kushtet, po themi, imunologjike që të realizohet për përpusmëria e midis dhurusit dhe marsit të bëhet transplanti në vendin tonë. Pavarësisht se nuk u arrit kjo të bëhej
në cikli plot, edhe nga pikpamja kirurgjikale. Fatkesisht, mund themi, është një mangësi që në qendrën tonë të vetme universitare nuk bëhen transplantet, është një mangësi që, dhe kjo është një problem kryesisht pra i përket kirurgëve, sepse nga pikpamja imunologjike ne kemi zgjidhur problemin. Po këto janë probleme, si thosht, politikave shëndetësore që duan një trajtim të veçantë. Jemi në fund, doktor, do doja një lajm të mirë për gjithë shikuesit që na ndjekin, një këshill, diçka që ti mbush me optimizëm dhe me besim tek mjekët shqiptar. Tani duhet kemi besim te mjekët shqiptar. Shpesh ekziston një mentalitet që ne mjekët nuk i kemi të mirë ose jashtë. Mund të themi që ne mjekët i kemi shumë të mirë, por i mungojnë kushtet, mund të themi që nuk i kanë kushtet përshtatshme. Mungojnë, mund të themi, fatkeqësisht edhe njëherë edhe ai arsenali medikamentos i mjaftueshëm. Se mjeku jashtë e ka kollaj, se i ka të gjitha pajisjet, të gjitha aparaturat, i ka gjithë medikamentet e mundshme. Dhe këto janë mangësitë. Kemi mangësi objektive. Sigurisht, edhe mjekët tanë ka nevojë të formohen. Ne kemi nevojë tashmë që të formojmë mjek jo vetëm në disiplinat pra thjesht mjekuese, po themin, ato klinike, por duhet të formojmë siç u formua edhe në kohën tonë dikur vitet 80, mjek në shkencat bazike, pra, shkencat bazike, të cilat krijojnë bazat për zhvilluar mjekësinë. Mjekësia nuk zhvillohet thjesht me një mjekësi klinike në sallë operacioni, në dhomët e smurëve, por që të arrijet niveli lartë, do të filluar që nga laboratori. Fillohet që nga puna në laborator, pra studimet genetike, studimet në bioinxhinieri, studimet në biokimi, në imunologji, studimet të cilat janë të nevojshme, këdhe këto mund të bëhen dhe duhet bëhen, jo vetëm në vendet e zhvilluara, sepse ekziston koncepti që këtë ja lejmë vendet e tjera, ne i marrim të gatshëm, por nuk është ashtu. Sepse një qinë në qofë se nuk i zhvillon vetë këto teknologi dhe nuk i posedon vetë, zbatimi tyre gjelet diçka mekanike dhe i pa mjaftueshme. Sot gjithë vëndet e edhe të vegjel kanë teknologi, bioteknologi të zhvillimit mirë, në njërë që ato vetë i kanë burimet e tyre, edhe njërzore, edhe materiale që t'i zbatojnë këto të klinika. Pra jo t'i marim të gatshme, t'i imi ne lënde parë për të huajtë, por duhet vetë ne ta bëjmë ciklin e plot të teknologjisë mjekësore nga fillimi deri në fund. Fatkesisht ne semi akoma në këtë fazë, por njerëzit e kemi, por mungon pra formimi i këtyre njerëzve në shkencat bazike. Fatkesisht ne jemi në një moment do ta themi të humbjes së trurit, të hikjes së trurit. Më të mirë student po hik, mjek hi po largohen, edhe mjek po largohen, fatkesisht. Dhe kjo është një mangësi e madhe dhe cila do të kushtojë në të ardhme, por që duhet të zëvësuar, duhet si thosh, duhet trajtuar kjo humbje, kjo hemoragji me të ndryshme. Ka shumë, është një me politika të veçanta për të mbajtur të rritë. Dhe një mënyrë për të mbajtur të rritë këtu është t'japësh atyre mundësi të bëjnë punë kërkimore. Ti futesh në laboratore, ti futesh në punë shkencore, në projekte. Kjo është një mundësi e madhe për t'i aftësuar, për t'i dhënë atyre një perspektivë të qartë. Jo thjesht një vend pune për të zbatuar thjesht protokolle mjekësore të caktuar mirë, që është kollaj për t'i bërë, por për t'i dhënë një perspektivë zhvillimi kërkimor, që është shumë e rëndësishme për rinin. Bukur. Unë të falenderoj për minutazhin, doktor, ishte interesant dhe i vlefshëm për të gjithë. Do të kesh për herë një ftesë të hapur për programin ton, për të qenë afër publikut me më të mirat që ju sillni në këtë fushë. Faleminderit për ftesën. Shpresoj të kemi qenë të dobishëm edhe sot për ju, miqtë mi, me çfarë sollëm në programin Hipokrati. Ju kujtoj që takimi jonë i radhës është shtunën e ardhshme. Deri atëherë, miropafshim, vijoni që ndroni në Top Channel në programacionin ton, argëtues, informues. Miropafshim.